takime și e me Brentonin, Brenton me se gjeta. Me Brentonin? Me Sarën dhe Brenton. Po. Si e? Mirë. Ore, ai horoskopi e ka keq me mua bitë. Ti e binjakët. Binjakët jam, po ngjela në vend punit, po dalë mirë në vend parë me të keqen. Që ka mos u ankon isha të jap nga punit. Që ki mua betë ata vend 12, vend 6, thash hajtë dalë në vend 2-3. Po, po. Isha, unë isha në vend 3, imaginoj, ore, nuk po shkoj njëherë në vend 2 të vend parë. Nuk kemi parë në njëherë në vizuresha. Shkë tërsi, unë hudra pa fund të, nuk e di ku i kom varë. Ose e thanë që në qofë ke hudra ti kënë tërsi? Unë kam mush makinën me hudra, ka më shumë hudra se rrëmë brenda. Andaj manet keshë brenda. Mirë, që do gatuajmë, sot t'i lëmë këto. Ja, t'i lëmë të shakat, t'i bëjmë serios. Sot kemi një pore serioze, patate, me një mish serioz gici. Qarë ka këtë qumër serioz? Êshtë dhe këtë qumër serioz, po kemi një madeno serioz, kemi një kokolajmë serioz, një vez serioze dhe pak gjalp serioz, bashkë kanë gjithër me një guzhinjer shumë serioz. Në regull, gjitha besoj ke blerë të Fresh Garden si shdo ditë. Të Fresh Garden i serioz. Okej. E shumë i misertin, Brenton që shkon të Fresh Garden për të blerë gjithë nga djente të recetës sotme dhe këthemi për të realizuar pjatës. Serioz. Një ku jemi në Fresh Garden, si ditë dhe martë, në resetën e radhës, bring gici, kërëshë, vazhdo me pazarin. Ikim të mishi, për shëndetje si e. Bring gici, i ke gashme, ha? Falim derit. Morëm brinje gici, kërëshë do marim verë në kuqë që nga duhet për shurën e brinjes. Morëm verë në kuqë, do marim patatet, qumshin, që do bëjmë përfundim në pjatës. E morën dhe qumshin, kështu që shkojmë studio të përgatisim për një gisi të kënë apretë Ermali dhe Sara. Bravo, Brenton! E shohim edhe recetën në ekran për pjatën e sotme. Për gjithë ata që sa po janë bashkuar, e tham që përgatuajmë bringicin në verë të kuqe për 2 persona. Dhe ingredientet janë 450 g bringici, 150 ml verë e kuqe, 250 ml qumësht, 30 g miell, 2 patate dhe kosta totale e gjithë pjatës shkon diku tek 500 lekë reja ose 5000 lekë të vjetra, që është një shumë mesatare. Kemi pas pjata më pak kushtueshme dhe më të kushtueshme se kaq. Kemi bërë një ndryshim vogël, vend verës kuqe do përdor verën e bardhë. Okej. Se në shumë? Po kotë shumë për qefë. Oke. Kusë të nga vertë kuqe, më të përdori vetë bardhë. Së për ishponë, është tjeshtë e pisa mishit. Ne kemi cëtuar të patatët dhe kemi hedër... Patatët e kemi lënë që të zinë mirë, shumë që duën kone vetë patatët të zinë. Edhe mjellin nuk me ndoj të afusë për momenti, sepse mjellin ndimon në trashin, kusë që ne dhe lënë me trashësin e vetë. Mirë. Dhe të ndihmoj A të rendën, ku e këllon? Rendën? Je i sigur që të të përdojsh? Jo, të përdojsh ti. Unë të të përdojsh? E shohim njërën që fëse në e këllon këtu? Për, s'ka ju, për dëtësim. Ua, kemi këtu, kemi këtu, një pa problem. Përdojrë atë, pa problem. Mund të përdojrim dhe këtë pjesën këtu të kësaj. Po, po, leqëm. Kuptoj, leqëm. Do të marim vetëm ca gjëkurën e lajmit që në Tani ta gri këtu brënda? Gri. Oke. Shumë letëshëm, po që shumë letëshëm këtu nuk u bëka asë gjë. Dhe t'jërë serioze që të bëhet. E, ure, mësë me hikin edhe mua gjishtat si këtë. Ma e përto? A, me më më atës latë mështë? Jo, pasë e këtë. Ma e përto këtë, të bëjmë. Vete mos kujdes gjishtat. Eshtë shumë i bëra i limoni, je i sigur? Ska gjë. I qik më shumë forës do edhe bëhet. Oke, po dalim, po dalim shumë të inka. Oke, pra ne i bëhme këtë. Na duhe vërtet e rendja, dhe fakt. E rendin, ku e kishe lënë ty? E ka në vizur, Brenton. Ka në vizur, Brenton. E ka në vizur, Brenton. Ky ishte një... Ka në marë, Brenton. Oke, s'ka gjë, ja se e bëhme këtë. E lam. Mund bëhme diçka tjetër, s'ka gjë. Dita qërosh? Sigur ishi dita qëroj. Qëroj. Ti ahesh komplet lëkurën e jashtë më? Si, apo do vetëm t'jesht t'atë darë? Du lëkurë në jashme se dhe unë e gri me thikë pas tete. Edhe bëjmë një difusion që do këshim bëmë e rendin. Okej, për të marrë një thikë pak më të vogël. Marrëm tiganin, fillojmë pjekin e mishit, sepse patate do delim që t'zi. Kemi një thikë të vogël këtu. Shumë e vogël është. Vaj u liri, marinojmë brinjët. Si gjithmonë.
Je sigur ta hesh të gjithë lëkurën kështu? Po po, hiq. Okej. Okay. Pa frikë, nuk të han. Jo, uroj mos pres gisht, se frikë nuk kam. Kjo është frika, mos presësh gisht. Mirë. Kalojmë vaj nga dy akrat. Kemi marrë Sabrin. Sabrin, janë, të sa kemi? Unë kam marrë dy mbrin dhaja për person. Mirë. Besoj se janë mase mjaftueshëm për një vakt. Hedhim krip. I kriposim mirë. Çfarë aromë ka lajmi? Ka shumë mirë, sepse ne dështojmë të pureja. Shumë me theksuar dhe me fort se sa... Piper. E limonit. Po atjetër. Lajmi gjithmonë është ka një ka shije më të fort, po që jo gjithmonë shko. Do e vërtet, jo kombinojnë duhet... në disa ushime specifike se pas ta i jep një jo vitërin të shtuar disa gatimeve që nuk ka nevoje. Okej, okay. Fejmë edhe bëjnë tjetër. Sa i fort pas ka qërë, more, Brenton. Nuk besoj se shumë rrallë herë marrë njerëzit brinë, ka ishë më dhaja, po që vërja shumë të mira, sepse... Përveç se ja shumë të mira, kemi dy njerëz që hanë shumë në këtë studio. Aha. Dizi jo, janë shumë të qishme dhe vetë si brinë, sa me madhe tjetë e që me mirë se ka më shumë mishë, normal. Normal. Zemë t'i ganin. Me gjithë se thonë që edhe kocka është e shqishme të këbrinjët. Po normal. Kjo pra zhë që të gjithë merën me kocku në fund pas i kanë baruar mishën një ati i pari. Mos bëjmë i këshu, kjo pra zhë, wow, unë të shne. Nuk është se i preferojnë të gjithë me... Gjithë, me i preferojnë gjithë, preferojnë pjesë të kockës, po ha. Po normal. Nuk e di, janë ca njerëz që mund të hajnë, nuk e di si mund të hash me thikë me pirukën. Si brinjë me thikë me piru? Po, ora. Si pizzën? Po, edhe ka njerëz që hajnë pizzë me thikë me piru, nuk e di, do është ekstrem fare kur i shef ato. Okej, më në fund. Qirove? Të lajmin, që do bëjmë këtë lajmin tani? Sa perfekt e kam zirë. Shoj që patatet kanë zi? O, oh, për një. Kej që patatet? Do të shtypim tani me ato? Këtë shtypse këtu. A mund ta bëj unë këtë? Do të shtypim me shtypse. Të ndihmoj unë me këtë? Po, do më ndihmosh ti me atë. Do hap kraunun, edhe ti do vazhdosh gëtush. Po mirë, mendova se mos duhet të merresh me brinjët pak më shumë. Ora s'keni bërë asistent fare ti? Zakonisht për kaq pak punë, nuk është se më punë shumë asistentja. Asistenti do më duhet momenti ku kam një 10 tavolina. Në fakt përfshijem që të mësoj diçka edhe vet. Ja, shumë mirë. Se këtë sezon që të kemi ty këtu edhe që jam edhe vetë se nuk i dihet. Si dihet jetës asi herë. Po përpiqem të mësoj shumë nga ty. Edhe mundojmë që të marr edhe vetë ndonjë gjë në dorë të të ndihmoj që edhe të mësoj. Shumë faleminderit. I japim përfundim të shtypë këtu. Ja, marr mirë tjetër. Jo, mund t'i shofësh. Po shtypi pra. Po se s'm the pra. Vendosim mirë mishin. E vëmë nga ana e mishit dhe kockës. Duhet të nxjerrim mirë tiganin. Sa e thjesht që nga me këto, duhet marrë dhe unë një tek shtëpia, si kjo, se unë i copte me piru në shtëpi. Po. Shumë në të shëreku. Nuk është e kushto, ajo, 150 lek, 1500 lek, bo. Shumë e thjesht me këtë. Është shumë komode. Ndërko, jemi që jemi marrë majdanozin. Po kam për shtëpjen se edhe nëse zhjem patatet mirë, nuk është e vështirë, as me këtë, as me piru. Me piru është pak e bezdishme, se ajo i mbledh mirë e që ke ndorë tje. Po edhe kërkon më shumë kohë me pyrun. Okay. Heqim pjesën e bishtave që sta duan. Majdanozi, i famë shumë që e mali me zi e duro. E po tash, gjithë se du të bëjmë një puret mirë, unë shu e bëjmë. Nuk e di se si e bëjmë tjërët. A, të dashtojmë të pureja majdanozi? Okej. Okay. Jep. Okej, okay. Pastrojmë venin. Shep, apo ja, bëj një punë të mirë? Qa ka? Apo bëj një punë të mirë? Që së të bëjmë punë të mirë? Kushta që së të bëjmë, ja? Po të pjesë. Tani, shtojmë pak qumësht. A, më zdo të marrë një pirun tani? Shtype, shtype me të. Okej. Okay. Ose ke edhe i lupë, ja, mërë edhe të lukën. Jo, se edhe kështu që nga shumë e pjeshtë. Të vazhdoj të shtoj? Edhe pak? Filloj, kryoj e masën. Që duhet, ta mblej edhe shumë që ka. Ndërko mishi nuk e prekim, e lejmë këtu. Duhet kemi këtu një thelpi hudër. Këtë në ashtë të hudrën, apo brënda ke mishi? Jo, jo, të furi. Po, pra. Po të mishimi. Po mirë, shiko, unë ta them që ta thua që ti me zëtë lartë që ta të gjojnë, se që farë përbërë. Marim një thelpi hudër, thjesht e shtypim, e edhim të mishi.
pakti. Të vete shumë, shumë pak. Që të bëhet pak më kremoze se ka ende disa që janë. Prandaj nuk preferova të ishte amjellin, sepse ka njerëz që duan shumë trash, po më aq qumësh sa kemi mjafto. Jo. Shiko, mas i hedhim një 20% qumshit, mund ta shtojmë edhe pjesën tjetër. Ah, okay. Je sigurt që mund ta shtojmë të gjithë, nuk më del shumë me ushqim. Pa më rast. Okay. Ke besim të hapësit e mija? Jo. Ishë shumë. Me shaka. Goditje. Okej. Okay. Kujdesim që mishit skuqet nga gjitha krat. Sa ha bëjma të mishitjen? Jo sa me dur. Sa po me regjika kjo si recet në qofte bëjmë në shpia, vash a vash, pa shtjeguar jo, këto merë, hap. Përveç zirjes patateve. Mm-hmm. Diku të çerek ore, 20 minuta. Shumë pak. Shumë pak, në vërtetë shumë pak. Shtojmë pak vaj nëse ti gani shumë i thatë. Po ajo aroma e mishit pasi hedh pudrën është e mrekullueshme. Pak gjalë. Okej, okay, kam përshtypje se kam arritur diçka. Okej. Okay. Prandaj kam dhe këtë tani, ke shtyp mirë? Prim. Ke këtë prandaj. Që ta provosh, ta provosh tamam. Okay. Si duket? Shumë mirë është. Një pure nga Sara. Jo, dhe vazhdo përzia? A, dhe të një hedhi një vez. Unë përgjithsisht nuk i hedhë vez. Pse kështojmë vez tani? Këtë më përfiksim. Kishë. Po i hedhi një vez për esë që t'jabi më shumë shia. Okay. Dhe ndërkot e një ti tigan tani që kishë muin, bëm zirjen, heqë muin. Me është e rajë parë që shtova vez në pure. Dhe përzi mirë, e lëm një temperaturë më pak se mesatare. Ndërkohë këtu vazhdojmë kontrollojmë mishin. Kur e dalloj që është i bërë, dhe që nuk rrezikojmë për ta, kur ta djegur ose për ta lënë ashtu si. E shikon ngjyrën që ka marrë? Po. Okej. Po sepse ka disa njerëz që ndoshta e duan pak më të bërë sa aq ose më pak të bërë. Në qofë se bëhë do më shumë. Për talon. Zakonisht që thash nuk është mirë që të bëhet mishi shumë. E umbet komplet atë. Që i umbet lirat, shien, okay, gjitha. Ok, kam përshmi që jemi gati. Jemi gati? Jemi gati shtu. Jemi gati! Jemi gati! Ok, bravo, të lumë që ndurët. Falim ndi. Ta shqitë vazhdo shtë të përzish prapë. Prapë? Ja, sa të laj pak fare duar se... u bëraj pak pisë tuk e përzirë atë. Do ta përzi në zjarë tani? Po, vetëm ta marrë gjithë kohën konstante duke përzi. Okej. Okay. Hedhim majdanozin. E tani po më duket vetëm vërtet se asistente. Po bëj sa si shumë punë duket. A deshe. Po. Krip. Tjetër? Piper. E kemi lënë në zjarë të ullët. Ngrije, ngrije. Dhe e lejmë fillim. Dhe në fund? Mhm. Vazhdojmë okay. Me pjesën e mishit, ndërkohë. Oh, kjo aroma Brenton. Çfarë aromë ka mi? Aroma mishit pra. Seriozisht e ke? Provokacja. E kthejmë edhe pjesa kockës në fund. Mhm. Kujdes pa u djeg. Mirë, kjo është ajo që po bëjmë. Mos e bëni në shpikët që po bëj unë. Po kthejmë. Do dishni durt. Po kthejmë mishin derisa ta ripjekën e dur dhe po përzim puren të cilës i kemi shtuar brenda qumësht, vezën, majdanoz, krip dhe piper dhe kemi vendosur sërish në zjarr. Do i hedhim dhe në përfundim një maj lugë gjalë, po ndërkohë. Aha. Të marr pak këtë thikën që mbërë gati ti. Po. Marrim, po themi kaq. Gati. Nga lëkura e lajmit. Nga lëkura e lajmit shumë pak. Domethënë ti mua më mundove vetëm për aq pak. Yes, dhe kjo është pjesa më e bukur. Faleminderit Brenton. E prim imët. Kur themi imët, shumë imët. Okej. Okay. Kjo duhet jetë si krem në fund, çfarë rrezikojmë në qoftë se nuk e përzejë gjatë kohës sot? Do të krijoj kokriza, siç i ndodh shumë njerëzve. Ah, okej, okay. nuk po e lë atë. Okej. Sa imët. Okej. Okay. Ashtë në duhet pak. Ua, shëfa shume. Nuk të pash të po shqivja në ekran, se të farë më bëje. Okej, okay. Fikim tiganin, mishit, e kemi gati, pajdha që quen. Pajdha që quen, pajdha që pra që është. Pra do që janë dhjetën këtë zanë, atë e din që janë pajdha që dhe pikë maroj. Ta i sinë që. Përfundim mishit,
E mbajmë pak me gjalpin me hudhër, si jep shumë shije. Për bërë një mix aroma, shtu që se keni den. Ok. Tani që kanë nxehtësinë maksimale, shtojmë vërën e bardhë. Brenton. Piqa ta abun, ande. Mirë, ne ju rikujtojmë ndërkohë edhe numërin tonë të telefonit, sepse do luajmë vetëm pas pak. Do të faqet edhe në ekran 069-92-92-646. Pas 5 minuta shkullim të luajmë, dhe është pjesa e pare kuicit. Pjesën e dytë e nisim në orën 13.10 ose 13.15. I shohim edhe njëherë filmat shqiptar për cilë do luajmë vetëm pas pak. Në qoftë se i gjeni të tre titujt e tyre, da telefononi për të shpallur fitues. Okay. Shifi edhe në qoftë se këndi ndem të luajmë. Këta ishi filmat qëtar. Sa nxet. Ishte nxet? Erdi koha edhe për një kafe. Edhe i treti. Se pak krip. Shefi po na mbaron pjatën e ditës, ndërkohë që shefi ka nevojë edhe për pak kafe. Kështu që unë jam duke bërë kafe në house brand. Zinit kafen të ndatë. Atë, që s'kam provu? Po pjatë Etiopia. Po, Etiopia. Provoj. E ka vendosur kapsulën, derisa të ngrohet pak kafja. Kemi heqë nga zjarri pra të gjitha, edhe mishi është gati, por ene kemi heqë dhe kemi hedhë një majluge gjalp me nxehtësinë e vetë. E, mos ishte shumë pak gjalp për kaq shumë pure? Jo, shumë mirë, vetëm thjesht përzije mirë ti. Mirë. Pse okay. Qova të përzirë që okay, këtu është. Po, në fakt s'ishte përpisë. Okej, okay, japim një përzirë të mirë, pa miell, qumësh, vezë, shumë e mirë, asnjë koncentrati. Kripi majdanoz, kaq. Jep goxha shije. Një pure që realisht... Një pure bio. Një pure bio, po që realisht shumë... Jo e marrë nga... S'kemi edhe as mjell as gjithë tjetër. Ti qoj këto në levaman, në bësi se të duhet më po, tani. Doktor. Ti heqim. E, me këtë doktor. Ajo kafja o bo? Pikën. Kafja po të bëhet? Po bëhet. Okej, okay, ne bëjmë gati me pjatën. Atë lajmi. Atë lajmi, të kom falë. Falim diri të. Okay. Ajde. Marim puren. Si më kalën e marim vetëm sot, nuk e kuptoj. Tek pjesa e të kustimit. Pa le kafen pa bërë. Pa bërë, të është duke, ja, tani u ngro. Ah, që farë të ersë si. Mos ikë, mos ikë, ka i tu se e bora. Vazhdo. Stipe vetë atë butonin, vazhdo. Stipe vetë. Vazhdo. Bravo. Ja, pra miq, kjo ishte gjëja që më gatova sot. Faleminderit House Brand. Kjo ishte kafja ime. E mësove edhe njërë ti, tamam. Ose e dukët makinës. Shudë, do t'a japim pa tjetër. Ndërkohë që kemi gati edhe brinjët. Hajde më Brenton, hajde. Merë edhe sheqerkën. Pse se këtheve pak nga logo? Ha? Pse se këtheve pak nga logo? Ja! Hajde! Brava, jo ishte për screenshot dhe për të nxjerë foto. Mirë, jemi me kafën gati, me kurën gati. Jemi gjitha, po prit të hudit që sheqeri, në se bi kafja. Ne po ashtu të parë. Po jo, unë nuk po ashtu, po kam përshtypje të shëndet për atë mishin e... E pit kafën jo, ta pidhë unë. Të ti gati, kemi gati, mirë janë si janë. Atë janë, mirë janë, mirë, ishin gati sot, nuk e di kushta i kishte vendosën. Jo, jo, mirë, mirë, presin, e. Presin, the. Që kja të të doqka? Qka ma të të doqka? Mandarinë është? Është lime. A, oke. Ka herë më të mirë se mandarina. Ajde, pure, ajde. Ajde, pure, ajde, kalesh dhe. Kur afi një vogël ka pasur një periudhë që ngordha për pure, doja shumë. Vërtet. Pastaj mes dashurisë dhe urrejtjes nuk e pëlqeja shumë. Edhe ajo çeçe, ke ngrënë çeçe ti që gjatë me pure në patate. Në okay. Sara ju tregoj tre filma çita, kemi edhe personazh të ri, madje nëse yes. Do të mundemi të shohim edhe personazhin e ri në ekran para se Brentonin të bëj firmën e tij në Toyza Ala Guzhin. Shohim pak personazhin, jemi duke e parë. Është Liri Sara, është shumë bjonde që ka pushtuar ekranin ton sot. Është shumë bjonde dhe është shumë shqiptare. E di unë, e di unë, e di unë. Kush është? Gjithmoni i diti. O, si kush është? O, jemi tani ti. Jo, nuk është Luana. A, Gjemi, së është. Ku ka qënë Gjemi ka që bjonde tani? Si, mësë ka qënë Gjemi ka që bjonde. Ka qënë, ka qënë. A, dhe rikëtemi së është pjesa ku Brenton tani jep prekjen finale. Në të kemi dy forma si gjithmoni. Duhet ta ruajmë këtë pjatë në jetën tonë. Do ta ruajmë. Po ta marrim me te kuzhinat. Te kuizin, mjafti. Po mjafti te kuizin kuzhinat.
nga do ta marim të sfida andes bëhet fjal. Ma dhe propozoj që të shtyhet pak kujci, telefonat atë presim pak. Ta nisim të ndetin qërë? Nuk duket normale fare tani. Ok, pak nga majdanoz që nga kanë gjerë. Unë nuk dua. Kjo nuk do. Ja, më kasi. Hidhi më shumë. Më shumë. Hidhi më shumë. Jemi keq. Mbytën majdanoz, shepi. Mbytë. Në fakt është edhe një pjatë që nuk na merë asko fizike, asko sto marabën se... Ko fizike? Është e shishme. Me pak mundim pjesa e... Pak, vajon dhe jurje, tek pjesa e mishit. Kjo ishte... Shumë ka njëllur dobikoj. Dobikoj, po. Hadë një i lumë të... Eja të bëja të rotullin një gjimë këtu. Eja me djelin, eja. Eja me përpije gicin. Ka përshme që ke shumë të nevojshme të bësh disa shpegime për cilësin e mënyrës e si keni pjekur brinjët, të? Më thuaj. Atëherë, brinjët, sinqerisht, nuk duhen pjekur shumë. Okej. Sepse thahet mishë për brënda, është një mishë pishë shumë shpejt, dhe nuk e këshiloj ta pishë një shumë e di që edhe pjesa me madhe e kam problem, po që sinqerisht nuk hahet mishi shumë i bërë, që është well done, nuk hahet, nuk ka pikë vlere, është bukë peshk, s'ka s'qia si gjë. Provoni... Një të bëra në pure? Pure jo... Pishë diçka shtes, diçka që dohet të pronim... Një pjesë që heqë, pjesa me madhe përdorin është mjeli, që i hidhet për ta trash, që që mund ta trash një dhe thjesht vetë. Po, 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 po. Majdanozi shkoj shumë se jep shumë shije, veza po, gjithashtu. Është një thjesht disa ndryshime, nuk është se ka dhe shumë fort ndryshime. E para një faleminderit që më riktheve fëmijërinë, ku unë godhja për pure. Pure është një pjatë që s'mund gasire në shpinë tonë. Që që pse mos t'japim, gjithë ideja ime është t'japim një sy tjetër pjatës dhe disa shije. Maj sa kemi mundësi. Të më shënduar, Brenda. Faleminderit dhe ju bëftë mirë. Po që unë nuk e kam provuar mishin ende. Ti provoje? Ja, kur të dalëri pa kranë. Kam shqipë që ti ke merakun gjithmonë, ja dhe mishi është okej. Me rastu i bredon i gjithmonë përsa i përket. Unë mendoj që kjo pjata duhet ngrënë me dorë. Do ngrënë me dorë! Qa do është? Kjo pjata duhet ngrënë me dorë. Po, po, unë mendoj që pësë kemi kur akoma në publicitet. Ha, kemi pak publicitet dhe këthejemi për kujtësin pjesën e parë. Që të ha me dorë. Kjo përgjën e përre. Erdhe me? Erdhe. Jemi. Qa kemi sot? Jemi një sërish në omlet, por, ndryshaj për kërësi. Omlet. Sot kemi Wuster, janë salqishe gjermane. Oke. Okay. Me avokado, radike, domate. Kjo që përpunimi është i ndryshëm, mund të bunim të cilin versionin e vetë. Mhm. Produkte të keni, kjo që do t'jevi më të mirën. Yes. Dhe gjaj e parë që duhet bëjmë është të nxitoj me... Po, do s'ku që salqishe parë sepse... E kuptove tani pse e bërë atë më betin parë se t'nis limonit. Por mal. Blo fare, falvitje. Jo, mendova se po flisja me ty. Jo, jo, më flisja me ty. Që i ndava të salqiqet që the prit të fillojmë. Është normale në formën e dur apo sa më të vockla që ta ndihmojnë edhe on planet apo ska në diferencë fare? Sipas dëshirës mund të ishte bodhe me shtrisha të gjata, jo vetëm rrethor, që mos t'i japim atë ide vetëm gjysmë hën ose rreth. E kuptova. Mund të kishit prerë ndryshe. Okej, po ti heqim këto. Hiçi, ne kemi nisur me kremviçe, ndërkohë që pas vitetës për festa, do të shkojmë edhe në telekuic. Po, disclaimer, nuk është kremviçe. Po, kemi kohë, deri sa të shojmë cili është të tuesi. Po, që është kremviçe? E marrë. Ja, me përmënda unë kam një. Po, them që nuk është kremviçe. Po, pra është mango, fix. Unë i ndava për gjysë të gjitha, me që përdo një katë kemi. A ka mundësi ta njësa e ndezë atë, lëre të ngrohet pak, se pas taj kuaj që... Po, ti qa bëti? Po, s'ku salqiqe? Gjitha janë lirjes smart dhe bio të Fresh Gardenit të edhe nga këta apsirë. Pa tjetër. Gjithë do produkt që kemi, kemi nga Fresh Garden. Edhe Sara që po prerë. Po në qërëse nuk i dua është të skuqura? Po bë qatë dush pra, rëndësika që kur të aprovojmë në fund, është kur të dalim më mira. Ndërko kemi edhe dy vezët, kemi avokado, domate. Cilët hidhim brënda vezës Brenton, se të gjova shumë të diçka? Është si pas dëshirës, mund të hedhesh radikën dhe avokadon, dhe madhe mund të hedhesh mrapa, ose ja hedhë dhe moment. Po të adini diçka, momenti që hedhin të veza, do të tirë njën prirë shumë imët. Që të lejojnë skuqe, sa me vogull tjetë aqë më shpetë. Që të mosri si mandarina para disa ditë është si për, e kuptova. Okej. Okej. Okej, thashe. Okej. Okej. Nga dhe njësësh. Ate rrunë po mire me domatën. Me gjusë më në këti gjallë të qëtipe. Kujtës gjishtë.
Të paktën domatia në tigan edhe zbutet, kështu që nuk e kemi me kaq me rak. Qoftë presim me kuadrat po. Po. Po mund bëni edhe gjën tjetër ju. Mm-hmm. Siç jeni duke skuq selçishet, mund të hidhni domatet apo avokadot bëhet një si form kremi. Ah, kështu që është thjesht pun fantazie, nuk do të thënë që e bëni normali kështu do ta bëjë Sara ose edhe jo. Në shtëpi. Pra ti po më thuaj që domatet mund t'i shtojmë që tani në tigan? Jo. Njëri nga ju mund ta bëj. Jo të dy. E po normali se kam me qef. Ju ulë temperaturën, shto dhe avokadë. Sara, lutem pak vaj me një ftoj me gjia. Okej. Jo, jo. Jo ta hedhësh, ta lëvizja unë që aty. Sara, ore, jo të pështojnë pa vaj. Hajde, s'ka problem. Pra, vita mëna si që tha t'i gani. Regjia, vajte Sara, po. Jo, jo. Jo. E ma, ha, se bim shaka. Ti Sara e ki qef salami, kremiqen, shumë kuskuqen. Jo, në fakt, gjitha produktet e salamit mundohem që edhe të mishit pak të njasht, mundohem që t'i shmang sa më shumë. Për mali, shi si i ka bo ato? Cile? Si i ka bërë? Për qëfar po ke? Sa ke që ka presel qiqet? Se më ke që? Po, i ke bërë që këtë më danë, fakt. Po e pyta më ta si të doni, ndajni edhe në dysh. A të pyta o shumë. Qa më bërë e këtu? Qa ke e këtu? Qa më bërë? Jo, mi s'kom bërë gjumë, që si e ke bërë pisë, pa gjë ju, s'keni pa gjë. Ato s'pan gjë, po qëfar i bërë? Si bërë gjumë... Hodhi, hodhi rigon. Jo. Në... Jo. Në tiganin tim hodhi rigon. Sa herë të bërë një gabim, asë herë mos e prenoni. Pa varësi që edhe për ju kapën. Po, po. Ti duat ju me hile tani, ju duket normale. Mirë, mirë. Uo, që të thudë me nërë. Mirë, mirë. Po se ta të regoj unë të gjani Brenton, kur të bësh atë pjatën tënde. Ta të regoj unë. O, zot. Qyqyr pak e gërsi, o bërë. Pak e gërsi, se bërë ti atë që bërë, e ta të regoj një që. A njerë, do bësh omletën, e? E sugjeron shpesh të loj omlete, shefi? Si? E sugjeron shpesh? Me këto përbërës të pak. Po që e kishme këto përbërës, radike, me salqicën edhe avokadën shkojnë. Domate, mund të avem, mos të avem, për domate e jeblir shmërimen, e... Me zbut pak atë shien... Avokadën e shtoj këtu, apo jo? Avokadën dhe kështë shtu që më përpara. Më mendi që ke skuq salqishën me domate, që ti ishe bërë më kremote, të shkritet. Të shi avokado është pak vështirë. Okej, okay. Do i hysh dirë nga para. Jam jo. Do e që këto. Ajde. E të të. E të të. Ti nuk di asë gjë, bre. Ajde. Shqyr që jeri dita Sara Gjordinit gatuj mja pimen. Po na bo kota në. Po mi se shefa si. Ti ishte për gjatë se kisha mendjen ti kisha qef shumë të skuqur sallam këndiçën apo jo? Jo, në fakt. Jo, e kalon, jo. Nuk e ka skuqur shumë. Jo. Po mirë, morëm vetë. Kaminat kur bëhet kështu shumë e fortë për të ngrënë pastaj. Krokante. Krokante. Unë po çe krokante. Mirë, Gjorgja 692-9246. Koha fluturon edhe me Brendonin në Luk dhe Pirujn, do të bëhemi gati për këndin tjetër. Mund merrni edhe valixhet e Cristiano Ronaldo. Naldo, nishte e fort ajo. Naldo, Naldo. O nish, ku je? Si do bëni gjë me ju vllai? Koti do. Dalin gjithë ato rrobash Juventus nga krau tjetër çfarë po thotë ky? Nuk do krijojmë kështu lloj. Ne të dy jemi Inter. Jo. Çfarë po thotë? Ç'a themi? Kjo është Milanista rroba. Unë Interis. Mos fal, mos fal, mos fal. Unë Interis do bëjmë kur të lë kuzhinën. Un dua një pjatë të thellë, të lutem. Kemi? Ose mirë nga ato çelçi. To aty ku je? Ah, ja, mirë. Mund mi të vocëm. Aty. Po ti çfarë? Një kishë pjatë aty. Po, po, po. Nga që bëra pak kinezëri me avokado. Kur i thua po ti çpate, do me thënë ishte mirë, pra ke ndërmën që të hapër shërë malit so. Unë po la kripa, shefjo, kripa, kripa, shefo. Po dhe më vetë. Hajde. Mirë, mirë. Shi, tu pas pirurin e dysë do me përzi me lukë. E lash, pra e lash, shefo, e lash. E po të radiki unë më që se kam shumë qef, si t'ja bëjt. E dhe gjë e bukur e guzhinës, si do të bësh shumë gjëre një kosisht, taj Diego. Dhe ne jemi akoma amatorë, se jemi në muajin e tretë të gjës. Prandaj do të kuptoni që të bësh rolin e mantiesh kuzhinier nuk është dashje lehtë. Jo, mos tha as kush është e lehtë. Po pra, kush tha është e lehtë më brendon? Po, po, çat. Çam zon syt. Bodi shto me vaj, se na vdi që ke utre e gjatë. Jo, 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 nuk duhet të ndalosh, o, zon, e hudhi më që të ndaloj. Shumë bukur, sa mirë. Nuk duhet të ndalosh. Nuk duhet të ndalosh. Unë, a ke thënë që duhet t'i personalizojmë dhuratat, ushimet, gjithë shka? Që është kjo? Se na ke përme fiksime? Se shqe? Jo, kripë është. Okej. Okej. Të mund të... O, zotë, jo. Qarë është aji? Krepi shëmtuar. Ka bërë një Amerikan Pie me salqiqë? Yes!
Po minimale që mund bësh si her mal të hapësht pak, të mos të po, po, a më ke thënë që pasërtia në kuzhinë është e para, shef? Po mora me klientët që të mos duket. Pastërtia është e para, po ku klientit haj gjithë hajrit. Do haj diçka, të lutem, nëse s'do ta hash, e konsumoj vet. Brenda, si duket e imja ndërkohë? Shumë të bukur e keti, po çe çe do të bëj, do të bira di kjo. Theme, theme spatull. Do të bira di kjo. Amale tash lëreni. Amale, bëj çe dush, ha. Pi ta kthej, ta shaksi her. E ktheva, nuk dua t'ia di. Nuk dua t'ia di, e kam kthyer. O zot. E kam kthyer. Mund t'i them aty në regjist të bëj kështu pjesë nga pjesa e sfidës, do bëj film fund vitit. Kthimet e mia. Kthimet e Sarës. Kthimet e Sarës në Tigan. Dhe Frankensteinin që e po nxjerr nga Tigani. Besa skuqur. Seriozisht, çfarë është ajo? Besa skuqur. Tash do marr ato do shokët e Korendit. Ai humbi vet kë tani. Shokët e Korendit do ja fusë aty. Ta vëjmë gjallë. Okay. Një sekund, një sekund, kam nevoj për i pjatë tjetër. Sa pjata do t'imit keqen, nami e fiksin. E malta, mërë pak pjatë të një sa pjata, mjaft të regove atë stilin ti tani ashtu, qa do të regosh? U ta shi... Na vinë zjarin të. Po jo, prapo të bua ta këtë nga tjetër, nuk është kjo anë që dua, s'kam si e këtë. Do duhet një pjatë tjetër që ne se kemi. E kemi o Sara, pse thua se kemi? Po ha pra, ti s'ma dhe mua. Ja. Ja, fix, okej, më mirë tani. Ja, piper të lutem. Tani ja hem këto gjërat. Do na thuash të pastaj si t'ja vendosim emrin pjatës. Emrin, tatin e kom gjithë, Frankenstein. Po, jo, jo, e vendos vetëm, po. Për atë punë mos u merr fare ti. Frankenstein. O zotë. Yes. Kjo ishte. E ti që kjo ishte. Edhe ka veqë më shumë, ka për këtë detaj në tullë, 2 sekundë t'i ganë nërmalit. E më Brandon tani pse e ka donë... Dhe shikoni t'i ganë tim. Ti ta kishe bosin t'i ganë një profesioniste. E di më Brandon se unë tani përgaloj në argëtim se e ka pa gabimin numër 1 që bëra që në fillim. Nuk është nevoja ta zjasësh. O, do kloqë, kam një koment shumë special për ty që do kapi, do përgjësoj shumë njerës që punojnë kuzhinë. Po. E më! Bravo. Mirë, shojmë në ekran. Shojmë një mishmash. Që të sqarohemi pak, në momenti kër jemi në betejen luk dhe piruj, me kë? Me kë? Okej, mikrofonin, të falenderoj. Shtatë me kë? Kër jemi në luk dhe piruj, përveç sugjerimi të parë që e shefi, e dyta është, okay, shfaq një talentin. Me që s'kemi shumë kohë dhe ka i minutajë, e parë nuk denjoj fare të aprovoj. Në dojmë se tani se unë tas do mele mafi. E para, e dyta, arti jot. Ma më të bësh këshu, lakra të mbushura me këto pra, si pite. Se kolegët e tu, disa e bëjnë këtë gabimi që bëra unë. Si tacos, me lakra. Në dekorin këtu, që i vinë nga vodar mali, edhe në Tiran, më thënë që janë shumë të prapambetur me pjesë në kuzhinës. Më thënë, në qëse të të vijë pja, të djetë që kuzhinjeri është kokra kapunari. Do me thënë, ne ja dolem të arim e këtë qëllimin që ti më the vendosi kështu që t'japi mesaje për ato shefat. Do t'a moshme me në vla që mos t'a moshme të rezin fare. Në bëra kështu që për ata që duan mund t'a bëjnë edhe t'a bëjnë si krep. O, për keqe, bravo. A më mirë, mirë, mirë. Palosës ishte interesante. Jo, e bëra thash që kush do t'a bëjnë ashtu. Bravo, Sara, sot të më ke përqyre për të. E palos, e shtu i për qikë. Mësë është nevoja ta, është e kuptuam që e ka bërë të mirë. Normal, te kështë përbuar dhe më pak, si kur. Unë nga e ti, ka arruar kripën, Sara? Jo, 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 kripi, per. Pa diskutim, Sara, e merë. Falem.